Këtu jemi në lagjë numër 13 të qytetit të Durrësit. Edhe pse ka mos një javë që nuk janë regjistruar reshje shiu, uji është ende prezent në gropat e rrugës. Kamera e televizionit ton ka qenë prezente në rrugën Japigja edhe në ditë me shi, kur ishte thuajse e pamundur të kalohej për shkak të nivelit të lartë të ujrave. Por situata nuk ndryshon shumë mas disa ditë pas reshjeve. Banorët e zonës pohojnë se në kohë fushatash ka qenë vetë kryebashkiaku Dako që u ka premtuar se do t'i shtronte këto rrugica lagjesh, edhe sikur ta humbiste mandatin e tij të dytë. Por me sa duket premtimet në kohë fushate kanë qenë thjeshta për t'i hedhur hi syve qytetarve dhe për t'u marrë votën. Tashmë kur Dako ka 6 vjet në krye të bashkisë së Durrësit, asnjë investim nuk është realizuar në këtë zonë për të përmirësuar disi jetën e qytetarve. Gjendja rrugës është mizerie, vetëm ujë, nuk hiqet ujë këtu asnjëherë. Sigur që këto në ditë, verë, edhe deri nga maj, këtë vetëm ujë është. Se ndodhë kështu? Se ndodhë sa nuk e kanë shtru, s'ka bërë kanalizim. Jeni ankuar ndo një herë ju vetë në bashkë? Ja, s'kemi lënë vendën, po në erdha i vëngjushë dhe në abonim ledhe dhe me të shpijë të. E në tha, sigur nuk fitova unë the, do viti hodhje dy makina the, edhe pas fitova, di hodhje dy makina se ka makina dhe i bëki mështë beton dorësin. Dhe viti hudhi, marë për nuk erë më në pa, jem e hu më qinë e që sërë thiqë. Po sërë më në pa, jërë shenit si në kalonë. Për të vëtu, nuk dhe vëtoj më si, mo. Ka morë funa e punë, nuk dhe vëtoj më si. Në përmëtoj e i dirama të gjona, pa ne i zboni gjo hiqë. Po të bje i shi sot e në hesë kalok të ti. Êshtë asfaltuar në njerë kjo rrugë? Jo, jo, nuk është asfaltuar, asë kanë hudhë në gjatë vëtimve, kanë hudhë në i rrugë zhavarësho dhe kanë lonë po këshu. Kine shku edhe në komunë kine shku, në bashki kine shku, ka ardhe i kryetari bashkisë të bajti i fjalim ku u bonë zjelljet, do të ashtrojmë, asë i gjësë kanë bonë në rritë është. Rrugë sot është shumë bugur, për të veshë mu s'ka shikë, kër ka ra shikë të, nuk ka loha dhe dhe një të më ujë. Ne kanë përptu disë herë, kër ka shikë në petë rritë, bjëthin shpijë, s'kimi u dalim. S'dalim i që ka më vështi një të rritë shpjaku shpi, shikim që ka që ditë kohë e kipë vim. Ku futë bashkija këtu, asë ma një vesh asë një, vinë shikojnë, asë gjithë bëjnë, nuk ka kanalizime dhe më lidhe të ujti. Për shkak të mungesës e kanalizimeve, ujë në shumë rrugë të zonës e plajit, largohet nga aty vetëm në stinën e verës.